Kaosin në trafik dhe vend parkimet tashme një kotë gjatë shkaktojnë shqetsime në detovë. Teris autoritetet komunale po veprojnë për të reguluar këtë qështje për ndërtesave institucionale mbinë vend parkingje të egra. Edhe pse shfrytëzohet parkimin nga punojnë si të saj, Nga gjykata themelore të tovë, shprejnë se parkingu i veturave zyrtare të tyre është pas gjykatës, dërsa vend parkimi para gjykatës është nën kompetencët e komunës, nga e cila kërkojnë zgjidhje. Për veturat private që parkohen para gjukatës themelore të tovë, duam të sëqarujmë që ajo nuk është në kompetenca tona, e njëta është në kompetenca të komunës së të, të tovës. Si gjukatë kemi veturat zyrtare që parkohen pas gjyqit dhe presim e kërkojmë nga komunaj të tovës të në gjej vend parkingje për nevoja tona. Ga sektori i punve të brendshme në të tovë, thonë se parkingu para gjukatës themelore të tovë nuk është në kompetencët e policisë rrugore, por në ingerencët e komunës. Parkingu pas gjukatës themelore është i reguluar në atë monirë që që pa parkimin e veturave të tjera, përveç veturave të atyre që janë të punësuar në këtë institucion. Në vazhdimësi kemi ndërmar masa në përputhje me modelin e përcaktuar për më shumë parkimet të regullta, për posë kësaj edhe në rrugën e i lindenit kemi sankcionuar të gjithë shoferët që nuk e kanë zbatuar këtë regull. Ga Komuna e Tetovës theksojnë se me 13 djetor në këshidin komunal ka kaluar kërkesa e dërguar prej sektorit për pun të brendshme Tetovë për mënjanimin e automjetëve të parkuara në mënyrë jo ligjore në Tetovë, kurse para opinionit, ditve në vijim, pritë të, të prezentohet plani për parkingjet e reja. Plani për parkingjet është në fazën përfundimtare dhe kur të jetë gati do a prezentohi kryetari. Besojmë se për një javë do të jetë gati. Qytetarët shprehen se mos parkimi i veturave private para gjykatës duhet të respektohet, mirëpo edhe qytetarët nuk kanë faj, nga se mungojnë parkingje e reja. Nimi tego ima znak, edhe snimaj tego znakot, zabranë të parkirën një za ustavuanje. Prema toa treba da se përshituva. Po U Kër pëngon kur është e gushva veç, atë shkëllë si është super. Ola, me konë ti që në kitë më merë bëhatë. Veturat private duhet pastrohen, këtë rruga e lirë mundin qërkojnë veturat. Ne ujtë për kënë të reja, po. Po vetura private nuk duhet të parkohen, mirë po duhet të në vetë adekuat për parking, jo, jo vetë të mëse nuk duhet parkohen ku parkohen njërit. Vend parkimet kanë qenë një ndër problemet më të mpreta me të cilat janë përbaluar autoritetet e komunës o të etovës. Administrata re e komunës paralemron aktivitetet në drejtim të përmirësimit të kësaj situate.